objektivave të strategjisë. Tani kam deri te fjalën Zotit Vorani, lidhur me prezantimin e pjesës tjetër të strategjisë. Për ju fjala. Faleminderit e nderuar zonja kryetare e Këshillit Gjyqësor. Fillimisht më lejoni që nga ana ime të evidentoj vlerësimin dhe mirënjohjen maksimale për antarët e grupit punës së Veklovut që ngriti Këshilli Gjyqësor dhe që prodhoi këtë strategji. Dua të evidentoj me mirënjohje angazhimin e palodhur të gjithë antarëve, jo thjesht me kontributet me shkrim dhe komunikimet me shkrim, por edhe për orët e gjata të takimeve dhe mbledhjeve tona, plot me debate të fruqme profesionale, të gjitha me synimin e mirë që produkti që do të nxirre nga ky angazhim të ishte sa më i pjekur dhe sa më i dobishëm dhe me impakt të menjëhershëm dhe afatgjatë, jo vetëm për zgjidhur çështjen dhe sfidën e Beklogut, por edhe për të ndërtuar për të ardhmen një sistem të mirë administrimi gjyqësor që të realizojë një gjykim të shpejtë të çështjeve gjyqësore. Dhe unë ta filloja nga kryetari i grupit punës, zënës kryetari i Këshillit Gjyqësor profesor Ili Rusi, nga të nderuari gjyqtar antarës Këshillit Gjyqësor zotin Ridvan Hado dhe zonjën Irena Plaku, gjyqtarët Bezar Kaçhini dhe Flamur Kaplani, përkatësisht zënës kryetari i gjykatës administrative të shkallës parë Tiranë dhe zënës kryetari i gjykatës së shkallës parë të jurisdikcionit përgjithshëm Tiranë dhe zonjën Vardete Hoxha, zënës kryetare e gjykatës së apelit të jurisdikcionit të përgjithshëm. Për sa i përket nismave legislative, ato prekin disa nga ligjet më të rëndësishme që kanë të bëjnë jo vetëm me organizimin dhe funksionimin e pushtetit gjyqësor, por edhe me procedurat e gjykimit. Pra, kemi shtesa dhe ndryshime në kodin e procedurës civile, në ligjin 29/2012 për gjykatat administrative dhe gjykimin e mosmarrëveshjeve administrative, disa shtesa ndryshime edhe në kodin e procedurës penale, si dhe disa shtesa ndryshime në ligjin 98/2016 për organizimin e pushtetit gjyqësor në Republikën e Shqipërisë dhe rjedhoi e ndryshimit të këtij ligji edhe disa ndryshime në ligjin 115/2016 për organet e qeverisë së sistemit të drejtësisë. Qëllimi i këtyre propozimeve, siç kurse e theksova në fillim, është së pari të ofrojmë disa zgjidhje me impakt të menjëhershëm dhe të qëndrueshëm në funksion të situatës sfiduese aktuale për uljen e çështjeve të prapambetura, por njëkohësisht të menduara mirë që të ofrojnë dhe një zgjidhje të qëndrueshme të ardhmen në funksion të parandalimit të krijimit të çështjeve të prapambetura, por edhe për të dhënë efektivitet dhe shpejtësi në gjykim për të respektuar afatet procedurale dhe standardet e afateve të arsyeshme për gjykimin e çështjeve. Pra, synimi është në të dy aspektet, dhe dua të theksoj paraprakisht që secila prej këtyre nismave ligjvënëse, sipas mendimit tonë, do të japë impakt të menjëhershëm pozitiv në uljen e numrit të çështjeve të prapambetura, dhe nëse do të miratohen të gjitha së bashku në kombinim me njëra tjetrën, efekti i tyre dhe impakti i tyre do të jetë shumë më pozitiv. Për arsye që do të shpjegoj në vijim. Së pari, lidhur me nisma për ndryshime dhe shtesa në kodin e procedurës penale. Njëra nga fushat tek të cilat ne propozojmë shtesa e ndryshime kanë të bëjnë me gjykimin në shkallë të dytë të disa kategorive të çështjeve civile, administrative dhe penale me trup gjyqësore monokratike, pra me një gjyqtar të vetëm. Kjo mas lidhet me objektivin numër 4 të strategjisë kombëtare për uljen e numrit çështjeve të prapambetura në gjykata. Në përmjet sa nisme ligjvënëse, synohet që këto ndryshime dhe shtesa në kodin e procedurës civile, por edhe në ligjin 29/2012 për gjykatat administrative dhe gjykimin e mosmarrëveshjeve administrative, të mundësojnë në zgjidhje pra me trup gjyqësor monokratike të disa çështjeve. Së pari, në lidhje me çështjet civile,
Tashmë Kodi i procedurës penale parashikon një mekanizëm të tillë, nuk është një gjë e re, por nëpërmjet ndryshimeve të propozuara synohet dhe propozohet që të zgjerohet numri i rasteve ku gjykata perit e jurisdiksionit të përgjithshëm do gjykojë me trup monokratike. Pra në nenin 35 të këtij kodi propozohet që kjo mënyrë gjykimi të gjejë zbatim me ndonjë përjashtim për të gjitha ankimet e veçanta ndaj vendimeve të ndërmjetme dhe vendimeve jo përfundimtare dhe për të gjitha ankimet apo ankimet e veçanta të dhëna për vendime gjyqësore të dhëna në fazën e ekzekutimit dhe për disa çështje që kanë një natyrë të veçantë, si për shembull në rastin e vlerësimit të kërkesave për ndihmë juridike, në rastin e vlerësimit të ankimeve të veçanta, në rastin e vlerësimit të kërkesave për heqje dorë nga ankimi, për heqje dorë nga drejta e padisë, për heqje dorë nga gjykimi i padisë e kështu me radhë. Gjithashtu nëpërmjet kësaj nisme ligjvënëse, synohen, siç e tha, shtesa dhe ndryshime edhe në ligjin 49/2012 për gjykatë administrative dhe gjykimin e mosmarrëveshjeve administrative. Dhe këtu kemi një të re, sepse edhe në gjykimin administrativ propozohet të mundësohet shqyrtimi i çështjeve shkallë të dytë me trup monokratike me një gjyqtar. Dhe rastet kur do të gjejë kjo zbatim kjo mënyrë gjykimi pothuajse janë të njëjta me ato të gjykimit civil. Ndërsa në rastin e gjykimeve penale propozohet një zgjerim i rasteve ku gjykata perit e jurisdiksionit përgjithshëm mund të shqyrtojë me trup monokratike dhe me një gjyqtar. Këto lidhen me çështjet e gjykuara në shkallë të parë për vepra penale për të cilat ligji material, pra kodi penal, parashikon dënime gjop apo dënime burgim në maksimum një më shumë se 2 vjet dhe rastet parashikuara nga neni 420 i kodit procedurës penale. Dua të vendoj që në rastin e gjykimeve civile dhe administrative, sipas statistikave gjyqësore që disponojmë, këto kategori çështjesh, pra që mund të gjykohen me trup monokratike, mund të arrijnë ose përbëjnë rreth 15% të numrit total të çështjeve gjyqësore. Nuk është një shifër indiferente nëse aplikohet ky mekanizëm, sepse këto nisma rivës do ndikonin ndjeshëm në përmirësimin e shpejtësisë së gjykimit të këtyre kategorive të caktuara dhe të kufizuara të çështjeve, sepse gjyqtarët por edhe trupat kolegjale do të lehtësoheshin nga një pjesë e ngarkesës punës dhe do të mund të programonin me efikasitet dhe dukshëm më të përmirësuar gjykimin e çështjeve të tjera. Së fundi vlen të evidentohet që kjo kategori çështjes, të cilat si rregull dallohen nga natyra e thjeshtë, jo komplekse, e objektit të kërkimit dhe gjykimit, sipas praktikës gjyqësore, përgjithsisht rezulton që është e konsoliduar dhe vëren shumë më pak rastet e cënimit të vendimeve nga gjykatat e apelit dhe nga gjykata e lartë. Fusha tjetër e propozimeve është ajo e zgjerimit të rasteve të paankimshmërisë së çështjeve administrative në gjykatën administrative të apelit dhe në gjykatën e lartë. Edhe kjo mas lidhet me objektivin numër 4 të strategjisë dhe gjithashtu synon uljen e numrit çështjeve papambetura dhe parandalimin e krimit të backlogu në të ardhmen. Sikurse ju e dini, në ligjin 49/2012 për gjykatat administrative dhe gjykimin e mosmarrëveshjeve administrative në nenet 45 dhe 56 janë të parashikuara rastet dhe kategoritë të çështjeve për të cilat nuk lejohet ankim dhe rekurs ndaj vendimeve fundimtare përkatësisht të shkallës së parë dhe të apelit. Kjo nisëm ligjvënëse synon të zgjeroj rastet e panki mundshmërisë, duke përfshirë në to për shembull kontratat administrative në vlerën përkatëse, pra marrëdhënit e punës të shërbimit civil, dhe pa ditë që lidhen me fazën e ekzekutimit të vendimeve. Kjo nisëm ligjvënëse nuk propozoj të thjesht e lidhur dhe fokusuar me synimin e uljes të numrit të çështjeve të prapambetura dhe parandalimin për krimin e tyre të ardhmen. Dua të evidentoj që përveç se ka një impakt më njëherëshëm pozitiv në këtë drejtim, këto ndryshime do të mundësonin edhe përmbushjen më të plotë të qëllimit të vetë të ligjvënësit, sipas qëndrimit ton, mbi llojin dhe natyrën e çështjeve për të cilat nuk lejohet ankim dhe rekurs, pra që kur ishte miratuar ligji në vitin 2012. Për shembull, nuk bën sens që të parashikohet pa ankimshmëria aktualisht ndaj vendimeve me padi me objekt kundërshtimin e aktet administrativ në 20 fishin e pagës minimale,
apo në 40 fishin e pagës minimale, ndërkohë që nuk përfshin kontratat administrative për të njëjtat vlera. Po kështu nuk ka arsye në vlerësimi juridik dhe politik për një trajtim ndryshe në rastin e padive të lidhura me marrëdhëniet e punës, ndërkohë që kufizimi dhe pank i mundshmëria në devendim përfundimtar parashikohet për mos marrëveshje në fushën e sigurimit shoqërore dhe për ndihmën ekonomike. Të njëjtën gjetje në fakt evidentojmë edhe për paditë që ngrihen në fazën e ekzekutimit, madje këtu dua të evidentoj që së fundmi kolegji administrativ i gjykatës lartë, nëse nuk gabojmë, ka një qëndrim të njëjtës natyrë, pra në lidhje me pank i mundshmërinë e vendimeve gjyqësore të kësaj natyre, i cili në thelb gjykata e lartë pra thotë që edhe në rast në fazën e ekzekutimit, pra për paditë e ngritura, të zbatohet i njëjti parim i pank i mundshmërisë sikurse për padinë e zgjidhur në themel. Një fushë e tretë e nisme të avedisht bënë se janë ndryshimet në procedurë dhe kompetencat për vlerësimin e kërkesës dhe rëshimin e urdrave të ekzekutimit. Nga statistika gjyqësore, dëshirëm të evidentojmë që lëshimi i urdrave të ekzekutimit të regon se ato përbëjnë rreth 30-50% të çështjeve që shqyrtojnë nga gjykatat e shkallës së parë. Me qënë se përbën një numër shumë të madhë të çështjeve të regjistruara në gjykim, parësi se janë me natyrë të thjesht, gjithsesi këto janë çështje që kërkojnë kohën dhe angazhimin përkatës gjyqtarve, në fakt duke impaktuar radhën, shpejtësinë e gjykimit dhe përdorimin e kohës dhe burime njerëzore që do të nevojiteshin shumë më tepër me çështje të tjera gjyqësore me palë kundështare komplekse e kështu me radhë. Prandaj nisma tjetër ligjvënëse që parashikohet të realizohet në kuadër të strategjisë dhe që synon të kontribuojë edhe në uljen e numrit të çështjeve të prapambetura dhe parandalimin e krijimit të tyre në të ardhmen, është edhe një projekt ligj me shtesa dhe ndryshime në kodin e procedurës civile, për të cilin janë identifikuar disa propozime konkrete, të cilat bazohen në përvojën e shteteve të tjera të Bashkimit Evropian, në zgjidhjet e dhëna dhe zhvillimin e përkatëse legislative të tyre, por edhe në standardet e evidentuara dhe të elaboruara në mënyrë shumë të detajuar nga CPSH, kundër të tjera pra gjejnë përvoja dhe zgjidhje sipas të cilave lëshimin e urdhave të ekzekutimit nuk është i domosdoshëm ta realizojnë gjykatat, pra kërkesa të paraqitet dhe të shqyrtohet nga gjyqtar, por duke angazhuar në këtë procedurë figura të tjera profesionale. Një fushë tjetër që propozohet me nismat legislative është edhe përmirësimi i kompetencave vendimarrëse të organeve drejtuese të gjykatave, kjo në funksion të rritjes së efektivitetit, produktivitetit, shpejtësisë dhe cilësisë së gjykimit të çështjeve. Kjo nisëm ligjvënëse, kjo një lidhet me objektivat numër 1, numër 2 dhe numër 3 të strategjisë kombëtare për uljen e çështjeve të prapambetura dhe ka të bëjë me disa shtesa dhe ndryshime që propozohen në ligjin 98/2016 për organizimin e pushtetit gjyqësor në Republikën e Shqipërisë. Sikurse dëshmon përvoja ndërkombëtare dhe shteteve të tjera që kanë kaluar apo po kalojnë sfidat të ngjashme me çështjen e backlogut, përballimi problematikës me backlogun kërkon një punë paraprake dhe përgatitore, për shembull që në thelb konsiston me inventarizimin e çështjeve të regjistruara dhe në pritje për shqyrtim, me qëllim për të evidentuar të dhëna të rëndësishme për secilën çështje, për të kuptuar çfarë natyre kanë, çfarë sfida shkan ato, apo vështirësisht, apo situata të tjera që nëse njihen paraprakisht nga gjykata, do të sinë në një përfundim që ato mund gjykojnë shpejt, apo nuk ka arsye që të presin më gjatë, e kështu me radhë. Këto të dhëna do të shërbenin për të ardhur në përfundime se cilat çështje dhe grup çështjesh mund të shqyrtoheshin më me përparësi dhe më me shpejtësi, pa ndjekur radhën e regjistrimit të tyre, në mënyrë që të krijoheshin mundësi që nga arkesa e punës së gjykatës më pas të përqendrohet në përdorimin e burimeve njerëzore për programimin dhe shqyrtimin me më shumë efektivitet dhe me më shumë shpejtësi të çështjeve tjera gjyqësore. Rezultati këtij procesi do të ishte për shpejtimi në rastin ton i menjëhershëm dhe i ndjeshëm i uljes së numrit çështjeve të prapambetura dhe parandalimi i krijimit të backlogut për të ardhmen. Por nga ana tjetër, ajo që vjetre është se vënia në zbatim e këtij mekanizmi
për mirë administrimin e çështjeve gjyqësore, të cilën përvoja ndërkombëtare tregon se shumë i dobishëm, përballë me parashikimin. Kalendarin e shqyrtimit të çështjeve duke marrë për bazë radhën sipas kohës së ardhjes së dosjeve në gjykatën e apelit. Kjo dispozit pra duket se imponon gjykatës së apelit të ndjekë radhën e regjistrimit të çështjeve. Ndërkohë që ka një parashikim në pikën 3 të poktit neni i cili parashikon pra për shpejtimin e shqyrtimit të çështjes nga gjykata të lidhur, por të lidhur dhe të kushtëzuar vetëm me kërkesën e palëve. Pra, nëse nuk ka kërkesë, gjyqtari nuk mund të vlerësoj dhe disponoj për shqyrtim të përshpejtuar çështjet jashtë radhës së regjistrimit të tyre. Për të arsye, të paraqitura në shumë koncize, për të mundësuar vlerësimin dhe shqyrtimin me përparësitë në një grupi çështjesh, për të ulur dhe parandaluar çështjet e prapambetura, pra backlogun, zgjidhja e evidentuar dhe e propozuar është ajo që këshillat e gjykatave, pasi të marrin mendimin e mbledhjes së përgjithshme të gjyqtarëve, mbi bazën e të dhënave të evidentuara, të vendosë këshillat e gjykatave pra shqyrtimin e grup çështjeve të caktuara me përparësi për një kohë të caktuar e kështu me radhë, dhe mënyrën se si do të bëhet ky shqyrtim çështjes me përparësi. Nga ana tjetër, meqense kemi edhe këshillin e lartë gjyqësor i cili ka përgjegjësitë e tij kushtetuese për mirë administrimin në tërësitë sistemit gjyqësor, ky mekanizëm do të shoqërohet edhe me një element tjetër që vendimarrja e këshillit të gjykatës t'i njoftohet më njëherë këshillit lartë gjyqësor i cili mund të vlerësoj rast pas rasti nëse është i argumentuar dhe i bazuar kjo nisëm apo jo. Prandaj propozoj që sipas që pas shkruajnë që të neni 38-98-2016, të shkruajt një shkruajnë që një me përmbajtje që përmbajnë regullimin të sinë sa po e parashtruam. Një tjetër fushë nismave legislative ka të bëj me synimi për të rritur numrin e ndimësve ligjor, duke parashikuar deri në dy ndimës ligjor për gjyqtar, rishikimin e procedurave të rekrutimit të tyre dhe përmirësimin e trajtimit financiar. Kjo nisme lidhet me jetësimi pra me bërnje të zbatushme të objektivit nr. 2 të strategjisë që synon fuqizimin e kapaciteteve në gjykata edhe në përmjet rishikimit dhe përmirësimit e kuadrit ligjor mbi kriteret dhe procedurat e përzgjedhjes së shqiptarëve dhe ndihmësve ligjor, për përmirësimin e statusit të tyre si në punë civil gjyqësor dhe për trajtimin adekuat financiar të tyre. Së pari, nisma synon që sistemi të ketë mundësinë që të ketë ndihmës ligjor deri në dy fishin e numrit përgjithshëm të gjyqtarëve. Përjedhoj të krijohet mundësia që gjyqtarët i mundësohet të ketë deri në dy ndihmës ligjor në dispozicion. Pra pavarësisht nga mënyra e organizimit të përgjykata, të arrihet ky target. Kjo do të ndihmojë ndjeshëm që gjyqtarët të shqyrtojë dhe të vendosë dukshëm më shumë çështjet sa deri më sot. Pra edhe nëse do të miratoheshin nismat ligjvënëse për ndryshime procedurale, pra që të kemi trupa monokratike, kjo do të thotë që gjyqtarët do të prodhojnë, do të bëjnë më shumë punë, do të gjykojnë më shumë çështje, por e kombinuar me mundësinë që të kenë dy ndihmës ligjor, rezultati është i arritshëm plotësisht, madje edhe i tejkalueshëm sipas mendimit tim personal. Së dyti, përvoja e vazhdueshme e këtyre viteve pa përjashtim dëshmon se tregu nuk po i përgjigjet nevojave për ndihmës ligjor të rekrutuar në përmjet formimit fillestar në shkollën e magistraturës. Koha po tregon se juristët nuk kanë interes të ndjekin këtë rrugë. Ndërkohë që me ritmet e tanishme, pra të interesit të juristëve për të ndjekur këtë formim, do të duhen disa dekada që të plotësojnë organikat aktuale të gjykatave vendimtare ligjore, mendoni nëse do ta dyfishojmë numrin e tyre. Nga ana tjetër, ajo që vëmë re është se për këtë lloj detyre nuk mungon interesi kur ka thirrje për rekrutime në raste të tjera. Për shembull, në rastin e projektit East West Management Institute për gjykatën e lartë, pra për të rekrutuar në punës për uljen e çështjeve prapambetura, sa herë që shpallet një pozicion, ka shumë kandidatura. Ktu ka një gjë që nuk shkon. Ndërkohë që sistemi ka nevojë urgjente për të pasur ndihmës ligjor dhe sa më shumë ndihmës ligjor. Pra, ne jemi dhe në luftë me kohën.
Dua të evidentoj që zgjidhja për nëpërmjet formimit të shkollës e magistraturës ishte një zgjidhje menduar mirë, me qëllime shumë të mira, por nëse nuk gjendet asnjë mënyrë tjetër që ky mekanizëm të bëhet efektiv, atëherë mundet që të ndryshojmë mënyrën e rekrutimit tyre dhe për të patur realisht pra ndihmësi ligjor kapacitet burimet njerëzore që i nevojiten gjykatave. Prandaj propozoj që rekrutimi ndihmësve ligjor të realizohet nga vetë gjykata, njësoj si për të gjithë në punësit e tjerë civil gjyqësor, me konkurs publik, mbi bazën e disa kritereve të posaçme profesionale, pra jo të zakonshme, duke e shoqëruar pasaj për zgjedhjen dhe emërimin e tyre me një trajnim të posaçëm, intensiv dhe të vazhdueshëm gjatë detyrës së tyre. Së treti, edhe trajtimi financiar duhet të jetë adekuat me detyrën dhe të tërheqës për rekrutimin. Trajtimi financiar aktual, duhet të evidentoj një fakt, trajtimi financiar aktual i ndihmësve ligjor është përkejsuar në fakt, krahasuar me të kaluarën. Sepse ndërkohë që duhet të ndjekin formimin në shkollën e magjistraturës, madje edhe të vetingohen të kalojnë një proces kontroli të figurës dhe profesionalizmit thuajse të njëjtë me gjyqtarët, me të njëjta standarde si gjyqtarët, paradoksalisht ata do të paguhen me një pagë e cila është shumë e afërt me sekretarët gjyqësor ose diçka më shumë, por nga ana tjetër paguhen më pak se sa paguheshin përpara se sa të vendosin mekanizmin e formimit të tyre nga shkolla e magistraturës. Madje gjëra situata është edhe pak më paradoksale sepse ndihmësit ligjor aktual, të cilët më përpara paguheshin me një pagë neto rreth 1.180.000 lekë të reja, pasi kalojnë me sukses procedurën e vetingut, kthehen në punë civil gjyqësor dhe paguhen rreth 40 apo 50.000 lekë të reja më pak. Gjë që nuk shkon, sepse ndërkohë që rritin standardin profesional dhe të integritetit të tyre, por pagën e ulim. Prandaj propozoj që të ketë një trajtim adekuat financiar të tyre për ta bërë tërheqës pozicionin dhe të përputhet me natyrën dhe rëndësinë e detyrës. Në mënyrë pra që si të thuash të bëhet sa më e tërheqëse për juristët që të marrin pjesë pra dhe të kontribuojnë edhe ata në sistemin gjyqësor për realizimin e gjykimit të çështjeve në kohë sa më të shpejtë dhe një numër sa më të madh. Tasi lidhur me disa rekomandime për zbatimin e strategjisë. Së pari është forcimi i kapaciteteve menaxhuese të gjykatave në veçantë këshillave të gjykatave, unë sapo e përmenda. Pra një mënyrë është ajo e nismës rigjivënse që propozojmë në për ndryshimin në ligjin 98/2016 për organizimin e pushtetit gjyqësor, por gjithsesi edhe nën kujdesin dhe orientimin e këshillave gjyqësor me aktet ligjore, por edhe të vetë këshillave gjykatave dhe të mbledhjeve gjyqtarëve, mendojmë se ka sira dhe mundësi që të ketë përmirësime të mëtejshme. Por nga në tjerë duhet të evidentoj që sa do të angazhojnë gjykatat për të përmirësuar, për përmirësimin e brendshëm të mirë administrimit të gjykatave dhe të çështjeve gjyqësore, kjo ka një limit. Duhet të evidentojmë që ngarkesa e gjyqtarëve, sidomos në disa nga gjykatat, pra në gjykatën administrative të jurisdikcionit të shkallës së parë të Tiranës, në gjykatën e shkallës së parë të jurisdikcionit të përgjithshëm të Tiranës, në gjykatën administrative të Apelit, në gjykatën administrative të jurisdikcionit të përgjithshëm, situata duhet ta themi që nuk është kaq e qetë. Pra gjyqtarët janë tejet të ngarkuar me dosje gjyqësore, zhvillojnë shumë seanca gjyqësore, prodhojnë shumë vendime gjyqësore, por në fund fundit rezultati përse nuk po duket, sepse numri i çështjeve të regjistruara vit pas viti tejkalon numrin e çështjeve të shqyrtuara. Për shembull, në gjykatën administrative të Apelit, me gjithë përmirësimet e brendshme që ne bëm gjatë gjashtëmorit të dytë të vitit 2023, arritëm të dyfishojmë normën e likuidimit të çështjeve, që do të duket një arritje shumë e madhe, pra shkonim nga 22% në 44%. Por gjithsesi kjo tregon që nuk arrim të evadojmë mas gjysmën e çështjeve të regjistruara për vitin përkatës. E kështu me radhë. Prandaj kërkohet që masa legislative që propozojnë ndër të tjera të miratohen,
Por ndërkohë gjykatat mendoj se kanë hapësirë për përmirësime, por ato gjithsesi kanë disa limite. Kanë disa limite të cilat, sidomos me burime njerëzore dhe me infrastrukturën aktuale, bën të vështira për tu arritur. Së dyti, për rekomandimin e strategjisë, nevojitet një përmirësim i infrastrukturës gjykatave, të burime njerëzore dhe materiale financiare. Nisma të digjuan se që prezentuam në fakt i përmbajnë disa nga këto element, por ato nuk mjaftojnë. Nga qeveria dhe kuvendi kërkohen që të na miratojnë mjetet financiare të nevojshme dhe të domosdoshme, nuk po flas për luks, po kështu edhe për infrastrukturën e gjykatave. Duhet të evidentojmë që ndoshta dhe jo rastësisht gjykatat që janë më në vështirësi janë dhe gjykatat që kanë problemet më serioze me infrastrukturën. Secila prej katër gjykatave që është me çështje të prapambetura. Infrastruktura nuk kërkohet për luks, por duhet i përgjigjet në fakt nevojave që ka, pra nevoja aktuale që ka gjykatat, me burime njerëzore, pra me numrin e gjyqtarëve, me numrin e stafit mbështetës gjyqësor dhe në punës civil gjyqësor aktual. Mendoni që nëse miratojnë këto nisma, situata duket akoma më e rënduar. Prandaj do të sugjeronim që jo vetëm në planin afatgjat të mendohet mirë ndërtimi apo projektimi dhe ndërtimi i gjykatave dhe prokurive me standarde, por që dhe të projektuara për të ardhme që të parashikoj edhe një rritje eventuale të burime njerëzore në për gjykata, por duhet në planin e afatshkurt dhe afatmesëm nga qeveria, nga organet e pushtetit vendor, sidomos nga Bashkia e Tiranës, të mbahet parasysh dhe të bashkunohet efektivisht për dietë dhe zgjidhje të menjëhershme. Sepse në sektorin isma miratohen, unë parashikoj që për 3-4 muaj ne do të kemi burime njerëzore shtesë. Edhe gjykata administrative apeli që për mendimin tim ka një infrastrukturë adekuate, por të projektuar mirë për numrin e gjyqtarëve dhe për aktual, tashmë është në limitet e saj, është pothuajse e zauruar. Dhe kështu që një nga mënyrat do të ishte sipas edhe mendimit tim, gjetja e ambienteve me qera ku të zhvendoset paktën një pjesë stafit mbështetës në mënyrë që të ushtojmë detyrën normalisht. Kjo do në rrethonte pak, se nuk dua të hyj në detaje, edhe me shfrytëzim të disa ambiente, sepse një pjesë e ambienteve gjykatësore për shembull zihen nga dosje gjyqësore, janë mbi 24.000 dosje. Dhe arkiva e projektuar nuk është projektuar për të marrë 24.000 dosje. Pra dhe ambiente pune janë detyruara pra gjykata të shfrytëzoj për qëllime të tjera do për të cilat është projektuar. Tjetër është ushtrimi sa më efektiv i përgjegjësive dhe kompetencave nga Këshilli Lartë Gjyqësor, po kështu edhe nga kuvendi, qeveria, veçanërisht nga Ministria e Drejtësisë dhe Ministria e Financave. Do dorim të evidentonim që duhet bëhet e qartë që nuk mund të ecë si deri më tani, ndoshta në mënyrë të paqëllimshme, duke krijuar një opinion sikur gjyqtarët dhe prokurorët nuk punojnë. Kjo nuk është e vërtetë, është krejtësisht e kundërta. Përjashtime mund të ketë, por në tërësi magistratët janë tejet e ngarkuar me çështje, janë vazhdimisht të ngarkuar me gjykime, praktikisht edhe nga përvoja ime, por edhe kolegëve të mi, po thuaj se nuk kemi jetë as pas orari zyrtar, sepse përgatitja e çështjeve, gjykimi tyre dhe pasaj arsyetimi të çështjeve te kalon çdo mundësi që ajo të programohet të realizohet formalisht gjatë orarit zyrtar. Dhe kjo kërkon që masat legislative që propozojmë dhe masat organizative dhe mbështetja financiare të vi sa më shpejt të jetë e mundur dhe të jetë efikase. Tjetër element dhe rekomandim për zbatimin e strategjisë është dhe mbështetja e inspektoratit lartë të drejtësisë, e institucionet të liberësimit kualitar dhe institucionet të tjera, të cilat ka një rol kyç për të kontribuar dhe për të ndihmuar që për shembull nga ana e Këshillit Lartë Gjyqësor të realizojnë në një kohë më të shpejtë dhe më të arsyeshme të gjitha procedurat përkatëse që kanë të bëjnë me ngritjen e detyrë, me lëvizjet paralele,
me caktimin e pozicionit, rekrutimin e magistratëve të rinj e kështu me radhë. Një tjetër rekomandim për strategjin është bashkëpunim, bisedim me aktorët të tjerë në proces dhe me profesionistët të drejtës. Pra, duhet gjejmë mekanizma dhe mënyra që me organizatet shoqërisë civile, me dhomën kombëtare të avokatisë, të kemi një ulë komunikimi në mënyrë që të ndajmë shqetësimet dhe të marrim përvojë dhe mendimet që do të ishin në dobi të mirë funksionimit të sistemit. Bashkëpunimi me partnerët ndërkombëtar, sikur se e theksova në fillim të fjalës sime, ndoshta të gjatë, ky grup pune që unë e falenderova një për një gjithë anëtarët, nuk do të ishte i suksesshëm pa mbështetjen dhe pa kontributin, jo me mendime, mbi mendimet dhe sugjerimet tona, po me kontributin ongoing, pra në proces, ditë pas dite dhe mbledhje pas mbledhje të përfaqësuesve të disa organizatave ndërkombëtare dhe të ekspertëve të caktuar për tyre. Për këtë arsye, unë do doja të t'i falenderoja për përgatitjen e strategjisë, përfaqësuesit dhe ekspertët e të caktuar nga Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe nga East-West Management Institute, po kështu përfaqësuesit dhe ekspertët e projektit EU for Justice, dhe njëkohësisht dua të evidentoj faktin dhe kontributin e Këshillit të Evropës, i cili në mënyrë indirekte nëpërmjet disa aktivitete të tjera ku ne kemi marrë pjesë, kemi marrë një feedback shumë të mirë për mënyrën se si duhet procedohet me përballjen me sfidën e uljes së numrit të çështjeve të prapambetura. Dhe fundit ishte CPESH. CPESH është një organizëm ndërkombëtar pranë Këshillit të Evropës, i cili ka një vëmëtari shumë të pasur dhe një përvoj dhe dokumente shumë të pasurat të cila ndër të tjera janë dobishme edhe për të gjetur rekomandime, mekanizma në përmjet të cilave mund të përbalë sfida e uljet të sënumit që është prapa mbetur dhe para ndalimit të tyre. Këto ishin rekomandimet për zbatimin e strategjisë. Faleminderit zonja kryetare, faleminderit kolegëve për vëmendjen. Shumë faleminderit zotit Voranit.